Kanceri i gjirit dhe problematikat që mbart në vetvete kjo sëmundje ishte në fokus të emisioni Teleshëndet, transmetuar mbrëmjen e së mërkurës në ekranin e RTS Gjirokastra. E ftuar në studio, mjekja Drita Hine foli edhe për faktorët që nxitin këtë sëmundje. Kanceri i gjirit takohet më tepër në moshën 50 vjeç, domethënë mbas moshës 50 vjeç, mbas menopauzës. Kjo dhe për shkak të ndryshimeve hormonale që ndodhin në këtë periudhë. Faktor tjetër favorizues janë edhe ndryshime, do më përdorimi i kontraceptive që kanë në përmbajtje të tyre estrogen, progesteron dhe janë të pakontrolluara nga mjeku specialist. Është genetika ose trashëgimia. Është vënë re që tek gratë me kancer gjiri, pjesa e grave që kanë kancer gjiri, kanë në familjen e tyre ose në familjet e tyre edhe pjesëtar të tjerë të afërm të shkallës së parë, siç janë motra, nëna, vajza, tezja, halla. Një faktor jo pak i rëndësishëm do ta quaj është edhe stili i jetesës. Është vënë re që tek gratë që janë mbi peshë, tek ato që kanë mungesë ose nuk kanë aktivitet fizik normal, tek ato që përdorin në mënyrë ose abuzojnë me pijet alkolike, është vënë re një rritje e numrit të këtyre rasteve me kancer gjiri. Parandalimi i kancerit të gjirit, sipas Hines, arrihet përmes kontrolleve duke nisur nga vetë ekzaminimi i gjirit, që duhet kryer një herë në muaj për të vazhduar me kontrollet e tjera përmes ekos dhe mamografisë. Vetë ekzaminimi i gjirit që bëhet nga çdo grua dhe nga çdo femër, është një teknik, domethënë, shumë e thjeshtë dhe shumë e zakonshme. Krahas ekzaminimeve të tjera, ekos, mamografisë e kështu, edhe vetë kontrolli i gjirit ka një rëndësi të veçantë për kapjen sa më të hershme të kancerit të gjirit. Çfarë do shikoj konkretisht gruaja tek gjatë kontrollit që bën, vetë kontrollit që ajo bën, të cilin duhet ta bëj të paktën një herë në muaj? Ajo do shikoj lëkurën e gjirit. Nëse ajo vëren ndryshime në lëkurën e gjirit, qoftë të thash ndonjë tërheqje, ndonjë skuqje, ndonjë, i themi ne, ndonjë ngjak, ndonjë ven që ka dalë në, do të thënë, është del dukshëm në lëkurën e gjirit, të cila mund të referojë ose mund të mendojë se mund të ketë një nodus brenda që i komprimon këto ngjaku. Në Gjirokastër rezultojnë të prekura në sëmundjen e kancerit të gjirit 80 femra.